Të nderuar shikues, përshëndetje të përzemërta nga unë Albina Lika, nxënëse e vitit të dytë pranshëm në Lika. Sot, unë bashkë me miqtë e mi dhe me profesoreshën tonë Miasira Aliu, kemi vendosur të shtjellojmë një temë e cila sillet rreth asaj se sa jemi të kënaqur në shoqëritë në të cilën jetojmë. Ju ftoj të ndjekim nxënësit e të dytës një rreth temës së përzgjedhur. Përshëndetje, unë jam Arnold Saliu, i vitit të dytë të shumë të drita. Unë së pare të tregoj se tu i mbledhur të bëjmë një debat, ku tema është për shoqëri. Tu kemi Elio Selimin, kemi Jona Dervishin, Hanka Shabanin, Patime Sendinin dhe Altin Eljanin. Së pare do nisë me pyetjen e parë, çfarë mendoni për shoqërinë e sotshme? Jemi një shoqëri plotësisht të shkatruar, një shoqëri plot me detyrësi, ku njerëzit vinë të qeshin para fytyrës dhe përballen me gjërat që të kanë zhanë pas shpinën. A ka efikasa atja që të mos mundet të thonë edhe dy fjalë para fytyrës? Për detyrësi, a janë të gjithë njerëzit detyrësh? Apo mendoni se ka një njëri për të të sinqerë? Po ka edhe për jashtimës, por edhe ajë me kalimin e kohës dhe të të ndryshko për shak se shkohës të gjithë njërës për me ti janë. Po, se cili pëshe naturën e ti të vërtet, se cili barë të masë, pra edhe pse më nështi e i sinqerë, ke e një natë të cilën nuk do në të jatë rekojshë asë kujtë pratës. A, si edhe të cilën e ma më përbohë. Po, ja, një që kjo një për pilot me masë, të cilën dhe bohë më shumë të cilën. Nuk kam gëzim të i thonë për atë fëtyre, ato fjallë që i thonë pas shpinë. Këndim tjetër. Pytja radhës, qëfar me ndoni se mund të bëhet, ose qëfar përmisime që me ndoni se mund të bëhet në shëqeri? Shëqeria sëtme dhe të kisha thënë që ka nevoj për më shumë përmisime, ka nevoj për më shumë drejtësi, të gjithë mundohemi të fshihemi pas faktit se jemi duke përparuar në një mënyrë, mirë po fatkeqësisht nuk është aq e vërtetë. Pastaj sa i përket parandalimit, një gjë që hasim në mesin tonë dhe në përditshmëri është paragjykimi që bëjnë njerëzit, mendoj se kjo është një gjë që duhet të parandalohet pasi jo të gjithë kemi veprime apo mendime të njëjta, pra secili nga ne është i ndryshëm, nga një nga tjetri përmbi të gjitha është i veçantë në mënyrën e tij, dhe mendoj se kjo është një gjë që nuk duhet të paragjykohet. Pastaj përmisim tjetër që duhet të bëhet është pasi ne duhet të fokusohemi më shumë në veten tonë se sa tek të tjerë. Po pajtohem me mendimin e fatit, këtu njerëzit paragjykojnë sipas dukjes ose sipas veshjes, se jo sipas karakterit që e ka. Së pari nuk e njohin njerin, por e paragjykojnë si duke. Mendoni se ka fund të paragjykimit apo për herë të dhe? Për herë të dhe isa të një individ, një ajnë cili të përfaqëson, i cili bën pjesë të shoqërimën e të dalloj moralin nga egoizmi. Por edhe pse ne nuk mund të parandalojmë krejtësisht, por ne duhet të mundohemi dhe të mos i përkrahim njerëzit që janë para një kohë të tjetër. Fatime ti përmendën drejtësi, më duket. Mendon se ka drejtësi në këtë sistem? Mendoj që nuk ka drejtësi, pasi dhe drejtësi nuk ka, por që të vider të drejtësia, ne duhet që të jemi pra më të vetisha, nuk duhet të paragjykojmë të tjerët, apo si që është edhe bulisht, nuk duhet të idealizojmë ato. Pra duhet të jemi më të sinqertë dhe nuk ka nevojë për... Të përparu mirë parë. Faleminderit Fatime. Pyetja radhës, kush mendoni se shkatron shoqërinë në ditën e sotshme? Për shkatrimin e shoqërisë në ditën e sotme ka shumë faktor. Për një dhe përmendimin tim që është më kryesori, është pikja e lindjes nga vendimja. Edhe ju do të bëni pse. Unë mendoj se është një problem kryesori fakt, sepse njerëzit do të largohen, që nuk do të kenë ta gjë, do të kenë kultura, nuk do të kenë pasardhës. Dhe i lëmë njerëzit që ato kanë njëftuar që ne të kemi një algoritmën. E vonë për identitim. Dhe si pas mendimin tënë, në përmi një gjeneratët e reja, shkojnë në vetët e tjera për shkak ekonomik? Po, edhe ajo, një tjetë dhe arsit të tjera që shkojnë në vetët e tjera. Për kushtë të mund të mira një zorë, nuk shore nga shpark me në vendinje, së sa shore në vetët e tjera. Me dojnë se ka dhe arsit më të mirë në vetët e tjera? Po,
Faleminderit Angelina. Pyetja radhës. Nëse do ishit njëri me status të lartë, çfarë do bënit me mendimin tuaj? Nëse do të isha njëri me status të lartë, pa tjetër që në fillim do t'ju shkonim në ndihmë atyre njerëzve që kanë me të vërtet nevojë, dhe do të ishte mirë që studentëve të shkëlqyrë të jetë më shumë mundësi në vendin tonë, si për shembull kursat e ndryshme. Dhe kjo do ndikojë që ato të qëndrojnë në vendlindje dhe jo të shkojnë nëpër vende të tjera. Po, për mua nëse do isha pra një individ me status të lartë, me një pozitë më të madhe, do falenderoja popullin i cili më ka dhënë mundësi pra të ndihmoj. Pastaj nuk do mbaj premtime boshe, atë që më tha që kërkon populli, që i nevojitet populli unë dhe e flotësoj. Gjithashtu do ndryshoja edhe shkollimin, jo gjithë shkollimi është një në shtetë, po edhe në përgjithësi. Dhe besoj se ajo është një prej pikave kryesore pra, që më thanë e të shonë shëqëri në një pikë. Nëse do të isha në njëri me status të lartë, nuk do të mendoja vetëm për veten, por edhe për të tjerët, sidomos për rinin, të cilët janë armia e këtij populli dhe t'ju jep një sa më shumë arsye që të mos largohesh nga këtu dhe t'u vlerësoni punën dhe mundin që ja. Sipas mendimit tim, siç përmendi edhe Fatimia dhe Jeroni, tek vjen puna tek arsimi, u mësoj se të gjithë arsimtarët dhe të gjithë mësuesët duhet të merren më shumë me nxënësit të cilët kanë më të dobët. Se kam parë shpesh se profesorët merren me ata nxënës që janë më të shkëlqyeshëm, se kanë edhe punën më të lehtë. Por momentin si ata merren edhe me nxënësit e dobët, atyre i mundson edhe atyre të bëjnë diçka në jetë, të merren një punë të mirë, jo vetëm punë fizike. Sepse puna fizike e cila i demotivon ata për një të ardhme më të mirë, një jetë më të mirë. Pra, miq të nderuar, e para falenderoj nxënësit si kanë ardhur këtu të debatojnë me mua, e Jonin, Hankën, Fatimin dhe Altinën. Du t'ju falenderoj edhe juve, si na keni dëgjuar. Uroj që të kaloni tek këndin i literaturës me Seraliu, ku mund na e keni idetë të tuja tek komente. Ju falenderoj. Mbase nga larg, dukemi shoqëri e përparuar, shoqëri e përsosur, mirëpo, a është diçka e tillë vërtet? Apo jemi thjesht si një pasqyrë e thyer, copëzat e së cilës i zbukurojnë mishin të botës? A është kjo shoqëria në të cilën duam të jetojmë? Miqësemi, le të vetëdijsohemi për veprat tona dhe për ndryshimin që duam të sjellim dhe të shohim në shoqëri për një të ardhmë sa më të mirë për të gjithë ne. Siç thotë edhe profesoresha jonë e dashur Maria Seraliu, se çdo njeri i cili hesht është bashkëpunëtor i së keqes. Prandaj le ta ngrenë zërin. Ju faleminderit shumë për momentin dhe mirë takofshi në video të radhës.